Për prezencën tuaj, nëpërmjet jush do të përcjell të gjithë komunitetit dhe të gjithë strukturave respektive që situata në qarkun e Shkodrës është plotësisht normale, plotësisht e qetë, pavarësisht të dhënave të shërbimit sinoptik në Gjumi, i cili ka sinjalizuar dhe ka komunikuar që rreshje kanë qenë dhe do të jenë, dhe janë rreshje normale të stinës, të cilat këto rreshje deri tani nuk kanë ndikuar në gjithë jetën social-ekonomike të qarkut tonë. Do të them që situata është komplet normale, ne kemi marrë të gjitha masat dhe po bashkëndojmë me të gjithë strukturat respektive për të menaxhuar situatën dhe duhet të garantoj të gjithë qytetarët dhe të gjithë institucionet dhe qytetarët e Malit të Zi, sepse i gjithë procesi është në monitorim dhe në kontrol. Rreshjet kanë qenë normale dhe nuk kanë sjellë asnjë problem përse për këtë jetën sociale në qytetin e Shkodrës. Do të them që jemi në një kushte ose një situatë normale dhe do të them që pas kësaj thatësire të gjatë që kishin, ne shpresojmë që është në interes të gjithë qytetarëve që pjesa e rreshjeve të jetë në këtë standard dhe përsa i përket gjithë zonës së kaskadës së Drinit, pra duke filluar që nga Fjersa, Komani dhe Vaujdes, kanë filluar dhe punojnë normalisht në standardin e tyre ditor dhe po ta shikojmë dhe kemi ndjekur dhe kemi inspektuar të gjitha punën normale që po vijon në këto hidrocentrale dhe po t'i referohemi qoftë liqenit, qoftë lumit, drin dhe bun, kuotat janë në parametrat normal të vijimit të shkarkimeve ose të rrjedhjes normale të tyre të punës. Ndërkohë, ka patur problematika tjera në zonat malore, duke patur parasysh që të paktën në rrugën e Prekalit ka patur raportime për rëshqitje të gurve, si është situata aty apo do të ndërhyhet? Atë falënderoj edhe për këtë, kuptoj që rreshjet sjellin dhe probleme në të gjithë rrugët rurale. Ne bile ditën e hanë kemi edhe një takim me të gjithë aktorët që merren me mirëmbajtjen e rrugëve nacionale dhe rrugëve rurale dhe gjatë këtyre ditëve rreshjet kanë sjell problematike qoftë në rrugën e Thethit, qoftë në rrugën e Dugagjinit në krahun e Kirit, por ne bashkëndojmë me pushtetin vendor, të cilët është përgjegjësi e tyre dhe e atyre kompanive të cilët kanë marrë masa dhe në disa raste ku ka patur rëshqitje të dhërave, po punohet me strukturat respektive për të normalizuar situatën dhe për të lejuar procesin. Duhet të theksoj dhe duhet të kërkoj nëpërmjet jush, sepse është një shans i mirë që edhe një herë të them të gjithë strukturave të pushtetit vendor dhe atyre që dhe atyre të tjera që merren me mirëmbajtjen e rrugëve dhe të kanaleve të kullimit nivelit parë dhe dytë që të bëjnë inspektime që gjithë puna që është bërë gjatë verës, me gjatë të e shikohet drejt për zdrejt interes, sepse mund ketë mundësi, mund ketë penjesa të ndryshme të kalimeve ujore dhe kështu që në këtë mes letë jenë që këto ditë të rreshjeve, me gjatë të qekojnë punin e bërë gjatë procesit të verës. Me qëllim që edhe atje ku ka në mangësi dhe defekt të riparohet, me qëllim që të monitorohet dhe të ecet gjithë procesit në mbarvajtje të sigurisë, me qëllim dhe ulljes të riskut të përmbyjes. Kur thua ka patur problematika, do thotë që ka rrugë bllokuar aktualisht? Rrugë të bllokuar nuk ka asnjë rrugë. Dje kishim një rrugë me qenë në Theth, të cilën u ndërhyj me kompaninë e cila po punon atje dhe kanë normalizuar situatën. Pra, me qenë se jemi një qark kompleks, pra gjatë stinës dhime zonat malore janë problem se përket bllokimit nga dëbora, janë më masat të vit dhe si të veprohet me kompanitë që nuk zbatojnë kushtet e kontratës së ndër vite, ka rezultuar kjo problematikë dhe nuk janë më masat. Do të merren masat për të përjashtuar që të mos jenë në pjesë e garës? Ne, si që thash edhe pak më përpara, në ditën e hanë kemi dhe jeni ftuar dhe ju në takimin që do bëjmë me të gjithë strukturat respektive drejtorinë rrugore, me drejtorinë rajonale të rrugëve, me kompanitë që marrin mirëmbajtje në rrugëve nacionale dhe me bashkinë.